Në Tiranë do të mbahet në datat 26 deri 28 gusht konferenca e ambasadorëve Tirana Diplo 2024. Në këtë takim do të mbledhen ambasadorët dhe konsulët e Shqipërisë në botë dhe pritet të diskutohet mbi sfidat e diplomacisë shqiptare. Sipas ministrit të jashtëm Igli Hasani, në këto 3 ditë do të diskutohet mbi sfidat e diplomacisë shqiptare në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, zhvillimet rajonale dhe të sigurisë, diplomacia ekonomike, kulturore dhe turizmi. Eventi do të organizohet në ambientet e Pallatit të Kongreseve. Përveç ambasadorëve dhe krerëve të posteve konsulore, do të jenë të ftuar personalitetet e shtetit shqiptar dhe të huaj. Konferenca e ambasadorëve është një takim i rëndësishëm i shërbimit të jashtëm shqiptar, i cili do të ofrojë një mundësi për të paraqitur prioritetet që do të orientojnë punën e misioneve diplomatike dhe posteve konsulore të Republikës së Shqipërisë në botë.